Basketbolistët e Teutës, fituesit të Superkupës, janë pritur sot nga kryetari i bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako. Lojtarët, trajnerët dhe drejtuesit e klubit dhe qoqatës që mbështet ekipin, me punën e tyre të palodhur, sollën në Durrës këtë trofe të nivelit kombëtar, të parin që prej vitit të largët 1965. Prej disa vitesh tashmë, basketbolli dursak është kthyer në kryefjalën e bisedave me sportdarësve, por jo vetëm. Hopi cilësor që ka përjetuar ky sport kaq i bukur vitet e fundit, ka bërë që i gjithë qyteti gjithnjë më shumë të bëhet pjesë e përpjekjes së këtyre djemve për sukses. Padyshim që suksesi i tyre është edhe një mënyrë shumë e mirë për të promovuar vetë qytetin e Durrësit. Kryetari i bashkisë i falenderoi djem, drejtuesit e klubit dhe të shoqatës për punën e bërë, për suksesin e arritur, për ngritjen e basketbollit dursak në majat më të larta. Padyshim që kjo fitore e basketbollistëve të Teutës është edhe një thirrje dhe sinjal për institucionet publike që basketbolli të jetë më tepër në vëmendjen e tyre. Në këtë pikë, kryebashkiaku Dako premtoi se bashkia do të marrë në konsideratë çdo nevojë që ekipi ka dhe se do të bëjë më shumë për sportin e basketbollit dhe ekipin e Teutës. Ai premtoi se do të ketë përmirësim edhe në buxhetin që do t'i akordohet klubit. Superkupa e basketbollit ishte një fitore që vlen shumë, që tregon shumë. Pasi tani Durrësi është në qendër të hartës së basketbollit shqiptar. Pallati i Sportit Ramazanjala nuk është më bosh. Ai gumëzhin nga numri gjithnjë më i madh i sportdarësve. Basketbollistët e Teutës u përballën dhe fituan ndaj Tiranës në finalen e Superkupës. Janë përballur dhe kanë fituar edhe ndaj ekipeve të tjera. Disa prej tyre me mbështetje shumë më të madhe se sa Teuta. Djemt i treguan qytetit dëshirën e tyre të madhe për të fituar, sepse e duan qytetin dhe klubin ku luajnë. Tani, pa dyshim, që për Durrësin flitet edhe më shumë. Për këtë arsye, takimi në bashki pritet të bëjë të mundur që edhe ky ekip, me këta djem, që sollën trofeun e Superkupës në Durrës, të marrin mbështetjen që meritojnë.